Mund komentohet. Nuk knaqet, nuk knaqen. Dhe pikrisht pra nuk knaqen pak bojnë si performanse. Kjo është dalje klasike që vërteton, rivërteton për çindën herë që këta këtu në fotografi me tenkat kur far përfasues civil politik e që mund mi apo hajrin bashkombasit e tyre e bashkëshëtasit ton sërb në veri mund të kem pi tyne. Kjo tregon për pa kështu është hapje, tregon një ditë para zgjedhjeve që janë ajnat fort edhe e kemi ushtrinë mbrapa edhe neve duhet më na ndigju për na ikon që jam Ermenia me dol zgjedhje. Edhe me kjo edhe tregon, me përqiu mesazh frikës. Po natyrisht ja kush jemi ne. Po dhe në këtë mesazh frike përgjigjja normale në shteti normal i cili organizon zgjedhje legale të vetat për me përkra dhe mirëmbajt sistemin e vet demokratik është me mjete civile. Kështu ti tregon që e konstruktiv. Edhe normal që përgjigjja, ku ka shembull më të mirë për ta, për neve, me tregu edhe botës, që na pja ofrojmë kushtin e zgjedhjeve demokratike dhe pësigurojmë edhe pja ofrojmë mundësit, ndërsa ata që po thirën në jo legitimitet, po janë këta kërsnucit edhe këta banditat për cilve njoni është në Lizez, Amerikanë edhe Britanike, zotë i Radojqish. E këta tjerët janë vetë mosh, e zotë i Radojqish dhe zotë i Vojqish. Pra ndaj, si me thënë, sulm, kundër sulmi dhe sulmi maj mirë i Republikës është kjo që ka po banë qeveria Kosovës dhe organet tjera për ligjin e zgjedhjeve që është KÇZ-ja, mi organizu një instrument demokratik që janë zgjedhje. A mund me pas incidente? Mund ketë incidente. Piktyn e katërve që ka ndolë këtu, është afërmeq që mund presësh gjithçka. Prej barikadave, prej deformimeve, prej kinse bojkotimeve, prej daljeve kështu në fotografi militare, thutë janë të bojë invazion, desant në veri se nesër, po bajka kiameti, atja të po organizohet zgjedhjet, për mja pikrisht për kinse ata që këta du t'i përfasojnë, e që nuk janë hiqë përfasus, po janë manipulus, edhe që torë një kanë praktisën me këtë dreqe. Me sentimenti nacionalist sërb. Po që jo tash fillet e kësaj rol, prandaj është për te kjo kësaj. Kjo fotografi edhe një sekundë e di që koha televizive është rëndësishme, zoti Berisha, por është edhe një detalj tjetër rëndësishëm. Paradoksi është këtu. Është te komunat, kompetencat komunale, ato të zgjeruarat, ato të vetat, vetanoke dhe ato të deleguara nga qeveria, nga niveli qendror i Kosovës, edhe ai që implementon ato në nivel lokal që është kryetari. Edhe procesi i marveshjes, kyorit edhe ai Brukselit, rrjedhimisht nuk kupton që edhe me punu për asociacion, respektivisht për vetë menaxhim të kolektiv të me komunitetit sërb në veri, duhet të kesh struktura vetëm më të etabluara nëpërmjet zgjedhjeve, e që janë kryetarë të komunave. Fakti që këta bojkotojnë, s'marrin pjesë, tregon shumë. Tregon që gabim në hapa edhe është në qërsokak, në udhë kryç të keq padalje, zoti Vučić, sepse nuk e ka logaritur këtë hapje edhe këtë konstruktivitet të qeverisë, të shtetet këtë rast të Republikës Kosovës, kundrejt edhe këti procesi, edhe ndaj këti bashkë menagjimit të kolektiv, ndaj këti asociacioni marveshjeve, sepse nuk mund të themelosh asociacion, si pas ligjeve këtu, në që se nuk e ke një struktur nën, e që është asambleja dhe kryetari, sepse ata themelojnë grupin menagjues, ata e përcjellin subsidiaritetin, edhe ka një far regula administrative këtu, një rjedhoj logike, që është bartën pushtetet, qoftë edhe ato komunale. Tashti një halk pe hek se pe bojkoton, a këne po qëtë kusht me themelu dishka që është e paralizushme, është nonsens politik. Realiteti e konstaton që do të kemi negocim. Të pastajshëm. Po, pra. Për çka? Po, Prishtina, lëtë në ndodhëmër, ama zgjedhje duhet më u bo. Apo më lëtë vërë, nuk ka dilema për të punë. Edhe zgjedhje, pa çka që mund të ketë, pa çka që mund të ketë reflektime, po për hatër të funksionalitetit të vendit. Apo më lëtë vërë, kjo punë është rrëfim i krymë, zgjedhje do të mbanë. Jo, i sa po filluar. I krymë, në fakt, do të mbanë zgjedhje. Edhe do të mbanë, unë besoj në një frymë të qetë me gjithë paralajmërimet për incidente shumë sporadike të sigurisë. Sërbet, bazë të lumtimeve që i ka paraqitur edhe zoti Shehole, nuk do të marrin këtu në këtë studio, nuk do të marrin pjesë atje. A do të marrin pjesë apo nuk do të marrin, indikacionet e tashme flasin se ata janë në orbitën e një friksimi kolektiv politikisht në të organizuar nga
presidenti i Serbisë. Çështja që ndron, çdo të bëjmë të hënën e tutje. Do t'ja ofrojmë mirë, do të flasim pasaj për të, sepse do të shkojmë tek një mund të flasim pasaj, vetëm të shkojmë tek një lidhje tjetër drejt për drejt nga Veriu atje, pra ku tashmë do të lidhemi me gazetaren Saranda Aliu, e cila është së bashku me kameramanin Euron Hashani. Përshëndetje, Sar, linja për ju. Përshëndetje për ju atje në studio.